Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi sërish bashk. Sot nga lënda e edukatës muzikore do të zhvillojmë një sinë mësimore me titull Luajm lojën vjeshta, të cilën ju e gjeni në librin e edukatës muzikore, faqe 35. Në ekran kemi të paraqitura dy fotografi. Për cilën stin bëhet fjalë? Çfarë mendoni, fëmijë? Me siguri se ju e dini përgjigjen. Pra bëhet fjalë për stinën e vjeshtës. Po, a keni lozur ndonjëherë me pika shiu? Kur ka rënë shi, me siguri se keni bërë ato lojrat e juaja. Sot pra, do të luaj me pika shiu. Pra luajm lojën vjeshta. Pikat e shiut më të vogla nënkuptojnë rrokje të shkurtra, ndërsa pikat e shiut më të mëdha nënkuptojnë rrokje të gjata. Ushtrimin do ta bëj përmes duartrokitjeve. Ju do të dëgjoni dhe më pas do të jeni në gjendje ta bëni dhe vet. Pra, ushtrimin e bëjmë përmes duartrokitjeve. Fillojmë. Tra la la Tri li li, po fryn e rebi e shi. Tra la la, tri li li, po fryn e rebi e shi. Nxënës të dashur, besoj që ushtrimi luajm lojën vjeshta ishte i lehtë dhe i qartë për ju. Me shpresë se keni kaluar mirë, ju dëshiroj gjithë të mirat. Shihemi herën tjetër.